Një 38 vjeçar është vënë në pranga për kultivim kanabis i nevaun e Dejës, ndërsa bashkëshorti i tij po proceduhet në gjendje të lirë. Shtetasi në fjalë së bashku me bashkëshorten e tij 34 vjeçë nga Shkodra u kapën duke kultivuar bim kanabis në fshatin Qerret. Policia ka publikuar edhe pamje nga momenti i arrestimit. Gjatë operacionit policor të koduar SEI-Z në territorin e fshatit Qerret, janë gjetur dhe asgjësuar mantë të djegjes 115 bim kanabis. Materialet procedurale i kaluan prokurisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprimet të mëtejshme, për veprën penale kultivimi i bimve narkotike, njofton policia.